boca de l'ou d'un arròs fort, xuquinire. Louca del burbe son zeli. Kurmat fuqin e kon, kena me kol kiriz i mja qit flokën. Duhet me pështu sa adinin e rriven, hec ti. Unë kisha tha mu mor vesh, vala. Wow, wow, wow. E ku pashko ti brea vete, na i kon? Ja, ma veç pe ojt dojla, shto. Unë pa të tham hin qatë lumë që ty mshep. A u kry, a? A ze e ban cipu mshep ti mua. Unë pa do më kësik. Ka, ma! Rëf, në unë një qifra nga një kënjena o pisë. Këni harru si e kema njën e shpume na mu shetoj. Këni harru si s'kem shumë kohë. Ja, ma qëfa? A, pik ty dhe si funis ko gjumë. O, vala! Hade, e cëm, e cëm, e cëm. Po, pa të kalëzaj, rakjejët është. Me bo me eksplodu, rëtë sonë, mës në qënë. O pishen këta, krejt tont janë. Krejt mute pas kanë bo. S'pas kanë po zimër, hiq. Kakao! A pishe ato, iznja me ka po semni. Krytori ka tunit ako. Bëllë i zoti ako, baba i stina, ty zotit lash nësh, mësë mërzit, shkom shëfu që atje. Nore të zotit ish halla. Ma një apërpjet që ani. Forta ka më në qëpër e dhe? Krejti kanë vro. Njërës t'jën dhe... E, me zë bënja Igor. E, o Igor, pëtë u këta? Qena? Kuna pëtë u qenë? Ti pa përzijës si shumë. Plaq, një sonë të plaq! He. Ka dole, ka dole. Ka keni si s'pa mëni më mërë vesh. Vërta të rëta. He ku ku për mu. Qazim. Qazim. Shku. U po. Ka përna që i të shumë? Qa ne? Kinez, shkojnë, shkojnë! Me I brena unë kajt me te e li janë ka dojnë me lidhës. Po më duhet punë me bajgjojnë. Come on!
Sa bom zhefi? Jam ki qin rëp. E të ashtu ty menet e ven. E keni bo mut? Bash mut. Kënë të nalon sërvojsh të mëna qinë unën. Unë me ty sim ka du me mujtë më morve. Ha? Qëmar ma të fjallë djallë? Prej sa bojt? Ta kum një menën që i mush të akshirat e djallë. Jo, kam duket. Truet. Me t'i qëpurën. Ure. Dhe shanë. Këtë kom. Që është thush? Mamët. Qkojnë.